Rugova, Thaçi, Kurti. Filloni të telefononi tash në +38348757677 +38343808001 në Viber dhe +38343808001 dhe +38349508070 në linjë të rregullt. Silja, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush ishte politika, kush është politikani më i suksesshëm kosovar nga këta tre? Falni, e keni gabuar sepse keni thonë kush është Ibrahim Rugova ishte. Dhe është në realisht sepse është pjesë e historisë sonë. Por kush është kush ishte aty jemi. Me rëndësi është po dihet pyetja. Kush ka qenë, kush ka qenë më i suksesshëm? Kush është më i suksesshëm? A ma jep, a ma jep opinionin zonjë? Nuk e jep dot opinionin. Nuk, nuk. Thirrja tjetër, kush është, kush ishte? Ibrahim Rugova. Faleminderit, thirrja e dytë. Kush? Thaçi. Faleminderit, thirrja e tretë, kush? Alo? Po, po i nderuar. Kush është, kush ishte më më i suksesshmi? Përshëndetje Arben nga Gjermania thërras. Faleminderit. E, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Përcjelli çdo mëngjes, përcjelli në emisionin tënd. Faleminderit shumë. E, presidenti më i suksesshëm në historinë e shqiptarisë është Hashim Thaçi. Ma i dëshpruni në këtë botë është Mira, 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 mos të bëjmë këtë negativen. Okej. Okay. Hyni edhe në YouTube, ju lutem edhe votoni se do t'i mbledh votat e YouTube-it dhe të telefonatave. Thirrja. Kush? Albin Kurti, Rugova Thaçi, Albin Kurti. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thirrja tjetër, kush është më i suksesshmi? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është më i suksesshmi? Thirrja. Kush është? Telefon Thaçi. Faleminderit. Telefonata tjetër, më thrisni në linjë të rregullt, sidomos në +383 4 50 80 70. Kush është? Ibrahim Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është? Halo, Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja. Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Politikani ma i njohur kosovar është Albin Kurti. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thirrja. O Rugova Thaçi mos ko. Mirë, për Rugovën po e marr votën, ë, faleminderit. Alo. Përshëndetje, kush është? Ibrahim Rugova. Faleminderit. Alo. Kush është? Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër. Kush është? Legjenda Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është? Alo. Kush është? Kush është politikani, politikani më i suksesshëm? Ibrahim Rugova, Hashim Thaçi apo Albin Kurti? Legjenda Hashim Thaçi. Ju përshëndes. Faleminderit. Thirrja tjetër. Ja. Kush është? Albin Kurti. Faleminderit. Kemi në fakt edhe në Facebook të kanalit 10, atje po kërkojmë me komente. Thirrja. O, që Hashim Thaçi i pas Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thirrja. Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër. Faleminderit. Thirrja tjetër. Ndalani zërin televizorit juve që më telefononi sepse është e pamundshme të komunikojmë. Kush është politikani më i suksesshëm? Rugova. Kush? Rugova. Faleminderit, faleminderit. Thirrja tjetër. Kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thaçi, Thaçi. Faleminderit. Thirrja 21 ishte kjo. Thirrja 22. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja 23. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është? Alo, Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Albin Kurti është. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër. Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër. Hashim Thaçi. Faleminderit, faleminderit. Thirrja tjetër. Alo, mirë dita. Përshëndetje. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Përshëndetje, djali juan ma i forti, ma i miri, Hashim Thaçi. Djali krejt njona. Faleminderit shumë. Thirrja tjetër. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi naturalisht. Faleminderit. Thirrja tjetër. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja tjetër. Kush është? Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i famshëm kosovar, më i suksesshëm kosovar? Telefonatat. Janë bllokuar thirrjet apo çfarë po ndodh? Përshëndetje. Më thrisni në linjë të rregullt, më njoftoni kur janë bllokuar lidhjet që t'ju them të më thrasin në linjë të rregullt. Përshëndetje, kush është politikani më i suksesshëm? Politikani më i suksesshëm është çlirimtari Hashim Thaçi. Faleminderit shumë. Jemi në kuotën e 20 e 32 telefonatave. Thirrja e 33, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Rugova. Rugova. Thirrja e 34, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja. Po. Kush? Po kush tjetër Ardan përveç Hashimit? Faleminderit. Thirrja tjetër, kush? Alo, alo. Boba, boba, i kombit, Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? 36 telefonata, 37 me radhë. Kush është? Emrin të lutem. Ibrahim Rugova. Faleminderit e 38 telefonat. Kush është politika? Faleminderit e 39 telefonat. Kush është politikani më i suksesshëm? 39 thirrje. Ibrahim Rugova, Hashim Thaçi, Albin Kurti. Kush? Hashim Thaçi. Faleminderit dhe telefonata e 40, kush është? Kush është? Allah, Albin Kurti. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thirrja, kush është? Thirrja Shyhrete Veseli pej Gjenevës. Po, zonjë. Më i preferumi Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është? Është Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër. Thirrja, kush është? Kush? A mund t'ja ndalni zërin televizorit ju lutem juve që më telefononi, është shumë e rëndësishme kjo. Thirrja. Hashim Thaçi. Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër. Alo. Kush? Alo. Alo, alo, përshëndetje. Unë jam Agroni Hashim Thaçi. Më vjen mirë Agon, faleminderit shumë për telefonatën. Thirrja tjetër. Kush na telefonon? Kush na telefonon? Albin Kurti. Albin Kurti. E mora edhe këtë. Alo. Kush na telefonon? Alo. Na... Kush na thret? Alo. Po, po. Naseri, Rug Rugova. Rugova, u bë Naser, faleminderit shumë. Shpresoj për Ibrahim Rugovën e patë fjalën, jo për Naser Rugovën, po tallem, po tallem. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Kush tjetër pos Albin Kurtit? Pos Albin Kurtit, e mora votën për Albin Kurtin. Tjetri. Kush na telefonon? O Albin Kurti është. Albin Kurti. Thirrja tjetër, kush na telefonon? Për kë, për kë voton realisht? Për Hashim Thaçin. Faleminderit. Tjetri për kë voton? Baba i kombit. Kush? Kush? Ibrahim Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush? Telefonata. Hashim Thaçi. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetri, kush na telefonon? Minirja Albin Kurti. Më vjen mirë. Faleminderit. Thirrja tjetër. Kush është? Hashim Thaçi është i padiskutueshëm në këtë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Telefonata tjetër. Kush është politikani më i suksesshëm në Kosovë? Janë bllokuar numrat në Viber, provoni të na telefononi në linjat e rregullta, plus 33 4 30 80 01, plus 33 4 9 50 80 70, në telefonat të rregullt. Thirrja kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Alo. Po, zonjë, kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit, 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 faleminderit. Ishte telefonata e 61. E 62-ta me radhë, kush është? Hashim Thaçi, ma i madhi. Faleminderit. E 63-ta, kush është? Kush? Thirrja e 63. Alo. Kush është? O Beni, Hashim Thaçi. Faleminderit zonjë, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thirrja e 64, kush është tele politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. E 65-ta thirrje, kush është? Kush është? 5 telefonata rend i kisha, fakte 4, 4 i kisha rend për Hashim Thaçin. Ka krijuar... Kush? Hashim Thaçi. Faleminderit telefonata 5 me radhë për Hashim Thaçin e 30... Okej. E 65-ta telefonata. Thirrja, kush është? Kush është? Telefonata. Alo. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Albin Kurti, s'ka më të mirë, as më pas Kosovë. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Telefonata. Çfarë po ndodh me linjat? Çfarë po ndodh me telefonatat? Mos telefononi në 048, në linjë të rregullt mos me telefonua në Viber. Viber 048 mos thrisni. 48757677 mos thrisni se është bllokuar krejtësisht dhe po na bën problem me linjat e tjera. Thirrja. Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër. Vetëm Ibrahim Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër, vetëm emrin ma thoni të politikanit. Kush? Rugova. Hm? Ibrahim Rugova. E mora këtë votën, vota tjetër, telefonata tjetër, kush? Diaspora. Kush? Thaçi. Thaçi. Ja, Albin Kurti. E mora dhe Albin Kurtin. Tjetri. Tjetra telefonat. Alo. Cili politikan? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetri. Cili politikan është më i suksesshmi kosovar? Suksesshmi më i miri është Hashim Thaçi. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Oksigjeni i Kosovës Hashim Thaçi. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Albin Kurti. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Boba Albin. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Jo, më rëndë. Kush? Alo. Kush është? A jam në kanal 10? Po, drejt për drejt në kanal 10. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Kush është? Kush është? Baba Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Alo. Kush? Albin Kurti. Faleminderit. Do t'i numëroj pak votat, pak sekonda më jep një hapësirë. Më duhen edhe 19 telefonata. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Kush? Ibrahim Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Po kjo dihet më që 25 vjet dihet. Kush? Është Albin Baba. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetri, kush është? Albin Kurti. Faleminderit. Tjetri, kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetri, kush është? Kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetri, kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetri, kush është? Telefonata tjetër. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Ramush Haradinaj. Nuk e kam futur këtu. Uh, e meriton Ramushi, por uh, fola për uh, periudhat më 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 të më të më të votuarit e ke parasysh. Faleminderit shumë për uh, konsideratën, sido qoftë. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Dihet e puna Hashim Thaçi më po s'kam. Faleminderit. Tjetri kush është? Thaçi. Faleminderit. Tjetri kush është? Telefonata. Albin Kurti. Faleminderit. Kemi arritur në kuotën e për pak duhet t'i numëroj. Kush është? Legjenda, legjenda e Kosovës Albini. Faleminderit. Ndalemi këtu, marr dhe një numërimin e votave. Duhet jemi rreth 90 telefonata. Duhet jemi rreth 90, por po e shoh. 92 telefonata, edhe 8 më duhen, e para, kush është? E 93 Thaçi. Hashim Thaçi. E 94-ta, kush është? Është Albin Kurti. E 95-ta, kush është? Telefonata e 95, kush është? Albin Kurti. Faleminderit. Telefonata e 96, kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Telefonata e 97, kush është? Kush është? Alo, Telefonata 97, kush është? Arsim Shala, për Hashim Thaçin. Hashim Thaçi. Telefonata e sa të më iku numërimi. Kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Ndalemi këtu, numëroj edhe një herë telefonatat. Wow, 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 wow. Edhe dy thirrje më duhen. 98 i kemi realizuar. 99-a, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit dhe e, telefonata e 100. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Ibrahim Rugova. Faleminderit. Wow, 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 çfarë rezultati? Do të t'i merrja edhe 100 telefonata këtu. A nuk kemi kohë, nuk kemi minuta. A i marrim edhe 100 të tjera? Regjia thonë telefonus kemi, veç koha keti, okej? Shkojme me 100 telefonata. Ose edhe me 50. E shohim si e kemi ritmin. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Rugova, zëmi. Faleminderit, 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 faleminderit. Përshëndetje. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Arben Ahmeti. Faleminderit, bravo më në fund e vërteta doli miq. E kom di që dikush ja qëllon. Faleminderit, dashni, dashni. Okej, thirrja tjetër, kush është telefon, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Mos mos më mbani me muzikë që ka copyright sepse kjo duhet bëhet në fund një video e tërë Erblin. Kështu që ke kujdes me me muzikën, të lutem. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Ai që ka shpallë pavarësinë e Kosovës. Kush? Mirë, e dim, e dim edhe ne, e dim edhe ne. Faleminderit, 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 faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Kush? Hashim Thaçi. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Alo. Kush? Albini. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja. Telefonata. Hashim Thaçi. Faleminderit, faleminderit. A doni t'ua tregoj rezultatin apo e lëm fare në fund? Më tregoni ju në komente në YouTube. Thirrja, shumë është interesant rezultati. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Vazhdoni të votoni edhe në YouTube, se do ta përmend edhe pollin në YouTube. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Alo. 40% është Rugova, 35% është Hashim Thaçi, 25% është Albin Kurti në YouTube. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Rugova si shme asnjë tjetër. Ibrahim Rugova, faleminderit. Tjetri, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja. Alo, alo. Alo. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Ibrahim Rugova. Faleminderit. Thirrja tjetër. Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja tjetër. Jemi në 113 telefonata, 114, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Jo, jo, dua telefonat, telefonat dua. Thirrja. Rugova. Rugova. Aj, aj. Thirrja tjetër. Albin Kurti. Faleminderit. Thirrja tjetër. Mm. A mund t'i ndalim pak numrat në Viber, më thrisni vetëm në linjë të rregullt, më duhet të rifreskohen numrat në Viber në mënyrë që të marr një ritëm të shpejtë të telefonatave pastaj. Okej. Okay. Plus 38 4 3 80 80 01 në linjë të rregullt. Kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Tjetra telefonat, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Dihet, Hashim Thaçi. Faleminderit. Telefonata tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Thirrja. Legjenda Hashim Thaçi. Faleminderit. Cila tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Albin Boba. Faleminderit. Telefonata tjetër, Kurti, dy i mora për Kurtin. Tjetra. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hashim Thaçi. Faleminderit. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Po Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Dihet kush Arben Ahmeti. Hajde tung tung, kalofshi mirë. Faleminderit, faleminderit. Thirrja tjetër, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Doni me mani mu. Ibrahim Rugova për që ata e ka marrë Nobelin. Faleminderit. Veç këshirni edhe edhe futëm në politikë edhe mush mani menën edhe qëtu edhe jau shahajrin mandej. Thirrja, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Hmm? Kush është? Hashim Thaçi. Faleminderit. Do duhet të numëroj një herë votat të shohim a e ndalim këtu apo vazhdojmë ende me thirrje. Hmm. Çfarë ritmi e, çfarë telefonues, çfarë adrenaline. 124 thirrje edhe 6 po i marr, po e mbyll në 130. Telefonata, kush është politikani më i suksesshëm kosovar? Albin Kurti. Faleminderit. Okej. E para. Telefonata 125 ishte kjo. E 126, a kush është politikani? Baba. E mora. E 127, a kush është politikani? Po Ibrahim Rugova, Allah. E 128, a kush është politikani më i suksesshëm? Hashim Thaçi. E 129, a kush është politikani më i suksesshëm? Hashim Thaçi. Dhe thirrja e 130 për sot miq, kush është politikani më i suksesshëm? Kush? Hashim Thaçi. Hashim Thaçi.